Qendra rajonale për inovacionin dhe kërkimin e fushën e teknologjisë, pjesë e rritjes të qendrave të mbështetura nga Forumi Ekonomik Botëror, do të vendoset në Tiranë. Lajmin e njoftoi kryeministri Edi Rama, i cili mori pjesë në takimin dialogu strategjik për Ballkanin Perëndimor në Gjenevë të Zvicrës. Sot ne kemi pasur një takim të frytshëm, jo se kështu thuhet zakonisht, por sepse janë marrë disa vendime konkrete. Ndërto unë kam krenësin të informoj se është vendosur që qendra e afiluare të ashtu qytetit revolucioni i 4 industrial do tjetë në Tiranë, qendra rajonale, e cila do të shërbej si një pikë referimi për inovacionin, për kërkimin në fushën e teknologjisë dhe do tjetë pjesë e rrjetit të këtyre qendrave të mbështetura nga Forumi Ekonomik Botëror. Dialogu strategjik për Ballkanin Perëndimor pati si fokus nxitjen e bashkëpunimit mes vendeve.